Ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati shfrytëzoi fjalën për një marrëveshje rutinë në parlament për të lëshuar një sër kritikash të forta ndaj gjendjes aktuale ku ndodhet Shqipëria. Ai vuri në dukje një krizë të gjithanshme që po shkatron shpresën për të ardhmen. Kjo krizë nuk vjen nga shtuqyritura ignorancë e turmës, por nga gryksia dhe paftërsia dhe paftësia mbi të gjitha për të ndërtuar një sistem vlerash. Ne na duhet që ndërtojmë një sistem vlerash. Ne na duhet që të jemi drejt për drejt dhe të sinqert me këtë temë, sepse kuptojmë që kapitalizmi grabitqar që kemi ndërtuar këto 30 vite gjithë bashku, kush më shumë e kush më pak, nuk premton për të bërë një hap gjigant përpara. Bushati bëri thirrje për të thënë ndal patriotizmit fals, duke kërkuar që palët politike të vendosin bashkarisht se çfarë do të bëjnë për Shqipërinë e 50 viteve të ardhshme. E në fund, Bushati të rojqi fort vëmendjen për një dështim të mundshëm me negociatat e antarësimit. Ne gjithë këtu, para sa të drejtojmë gishtin njëri tjetrit, duhet i bëjmë pyetjen vetes. Ku isha unë 2-3 javë, 2-3 muaj, 2-3 vite para se Bashkimi Evropian të merrte vendimin për Shqipërinë? Miq, mos ta harrojmë, Evropa ka jetuar 550 vjet pa Shqipërinë. Mund të jetojë edhe 500 tjera. Po ne do t'ja falim vetes? Në rast se ne do t'ja falim vetes, çfarë do të thonë fëmijët tanë? Kritik ishte Bushati edhe për përqëndrimin e të ardhurave në duart e pak njerëzve, për emigracionin si dhe mungesën e diasporës në jetën politike shqiptare.